Drama e famshme Boris Donardi dhe Beatrix thjesht nuk do të harohet kur. Megjithse ka kaluar më shumë se një vit nga historia që gëzoi njerëzit në ekran, ende vazhdon të flitet për ta. Së fundmi ka qenë banorët aktuar të Big Brother Albania VIP 2, që kanë prekur edhe një herë historinë e Donaldit me Beatrix. Teksa Luizi, Gendi dhe Armaldo po diskutonin për këtë çështje. Ky i fundit tregoi me një ton disi të revoltuar se si Donaldi u puth me Borën dhe më pas u kris me Beatrix. Armaldo u shpreh konkretisht: "Pse nuk e puthi Donaldi vjeta të publikisht dhe u kris me atë tjetrën?" Kë shprehet Luizi: "Borën pra, e kishte Bora emrin?"